Të vazhdojmë më tej me këtë të premte, me bisedën e fundit për këtë javë në studio. Dhe në studio kemi triumfuesit e vitit në karate dhe në mundje. Janë treguar shumë të suksesshëm në 2017, duke marrë pjesë në gara të ndryshme dhe duke treguar gjithsesi dhe sukses dhe duke sjell medalje, diploma, gjitha këto me mysafirët në studio, me karatistin Abdirahim Idrizi, mirëmëngjes dhe mirëserdhe. Mirëmëngjes, mirëserdhes. Dhe mundësin Ait Salihasi, mirëmëngjes dhe mirëserdhe. Mundës. Do përlajmë në studio. Okej. Ne s'kemi me çfarë të mbrojmë. Të shifë gjitha e kanë zbukuruar studion me medalje, me diploma. Edhe ne kemi këtu një pemë të vitit të ri dhe besoj se do të skelfare. Dhe përmbyllim dhe përmbledhim vitin 2017. Atëherë, të fillojmë me karatistin, me Abdirahimin, edhe shkaku arsyeja që të kemi sot në studio është pjesëmarrja jote në një kampionat ballkanik në Herceg Novi të Malit të Zi, ku je treguar shumë i suksesshëm, në fakt e ke fituar edhe titullin nën kampion. Përkëzime për këtë titull. Ju falënderit shumë. Dhe të më tregosh pak më gjerësisht se çfarë gare është kjo. Po, para një jave u kthyem nga kampionati ballkanik, i cili u mbajt në Herceg Novi të Malit të Zi. Aty ishin pjesëmarrës të gjithë shtetet e Ballkanit, përveç vetëm mungonte vetëm Kipria dhe Greqia. Përveç këtyre ishin të gjithë pjesëmarrës, ku ishte një konkurrencë mjaft e fortë. Ku aty arrita që të garojt në disciplinën kumite. Kumite është një luft me kundrështar real. Se une ma herët e nga trova. Po, ku se kata është një luft me kundrështar të imaginuar. Unë garova në këta disciplinë, në disciplinën kumite, ku arrita edhe të kthehem në këta disciplinë, pas shumë kohëve, arrita që të kthehem dhe të stolisem me medaljen e argjendë. Bukur, tani duhet të ditë cila është me vështirë, kur e imaginon kundërshtarin apo ku e ke e këshu balë për balë? Balë për balë. Të dy disiplinat janë të vështira, mirë po më e vështirë është disiplina kumite. Me kundërshtarin që e ke aty? Pa. Kush ishte kundërshtari jytë me cilin dole në finale në fakt? Ndrojnë kundërshtarit dhe gjithë kohës? Po, në luftën e parë dole me Slovenin, ku arrita ta mposhtë, pastaj në luftën e dytë isha me Kroacinë, dhe në gjysmën finale, në luftën e tretë ishte gjysmën finale, ku kjo më hapi rrugën për në finale, arrita ta mposhtë edhe kundërshtarin nga Bosna, dhe aty ishte një moment mjaft i papërshkrueshëm për mua, sepse arrita që të plasohem në finale, dhe në finale fatkeqësisht pasova disfat. Me kë luftove në finale? Në finale luftova po ashtu me të njëjtin garues nga Maqedonia. Dhe dole në fakt nën kampion? Po. Që është edhe pjesë e lojse dhe humbja, po, disfajta. Kurse nga anë tjetër, kemi Aitin që pak ditë më parë në fakt ka përfunduar turneu tradicionali, 6 me rast, që organizohet 13 nëndori në organizimin e klubit të mundjes TFU-s, ku ti Ait ke dalë edhe triumfues ke fituar. Në tregu pak më gjërë rreth kësaj përvoje. Trinë me turnerin 13 nëntori për ditën e dëshmorve të Shkupit. Unë bajtë në dërkomtar për pionerë. Dhe unë zura vendin e parë kur luftova me Kosovën edhe Maqedoninë. Dhe u zgjodha më i miri turnirit dhe tekniku me imin në turnirë për 2017. Në cilën kategori Ait? 50 kg. 50 kg. Bukur, do me thënë këtu kanë marrë pjesë edhe shtetet, pas ka marrë Kosova tjetër, cilat shtetet? Ka pasë Mirsarda dhe për Shqipnijës, Bugarisë, Turkisë, po ato faktikisht s'kanë mujtë për kushteve ekonomike dhe marrë dhe mungesë atyre. Ashtë një... Sa ishim para përgatitjet për këtë garë, për këtë turne tradicional? Para përgatitje kanë qenë para 1 muajve, 2 muajve, rastësisht 3 muaj. Intenzive, gjdo dit? Gjdo dit. Stërvitje, mundje? Gjdo dit, 3 herë në dit. 3 herë në dit? Janë ato me orë të gjatë? Orë të gjata, mundje? Maksimale 2 regjistra. Dhe me tha nuk është i rastishëm suksesi dhe fituesi në këtë rast në këtë turne, me që ke bërë me impenjimin më të matë,
dhe ja, edhe rezultatet. Është një përmbyllje sukseshme vitit 2017, turneu 13 nëntori? Si fëmijë, shumë e sukseshme se kurse ku marrit këtë sukses, ku edhe u bëra kampion balkanik ku u mbajt në Murska Sobota të Slovenisë para një muje. Dhe fitova shumë kundërshtar të arritshëm ato me sukses. Bukur. Qësa ke filluar të merresh me mundje? Unë para 4 vite. 4 vite. Nga të erdi pasioni? Ke nga ndonjë antari familjes apo? Antari familjes kam edhe kampiona botërore. Shavën se diun e kam të afërt. Po unë prej shokut. Qartë. Kemi të qartë. U qartësuar gjithçka. Unë atë, kërë akum filluat, e kum njoftë, apo se akum njoftën titullin e ti. Suksesin që ka. Po, suksesin. E kum fillu prej shokve të komshijut. Ato kam fillu ma heret me stërvitja. Ato të thanë se e ke një kushëri që merët. Jo, ne e kum fillu prej ashtim jashtë familjes, se së më ka leju familja dhe kum leju si tinza. Me shëshin kum shku dhe kur vazhdova, jeni si për Macedoni mu bë i sukses shumë dhe kun pasaj të regojshën se mas një vitë mundet që e kun kuptu se Shaban si dion familje dhe është shumë kampion i madhë. Është shumë i arirë. Po pse familje ishte kundër për mos me umarë me mundje? Po pse isha shumë i vogël dhe shumë largë shtëpin prej në Vizbek dherin këtu nga Zibov. Po tani që këtë reguar gjithë këtë sukses dhe që jetë triumfues, të përkrahin shumë? Shumë. Sigurisht janë shumë krenarë për suksesje që të reguar, në po? Tash, atër nuk më leshën të një, atash me thonë se du me lënë këtë stërvitje, ja o një zgudzonë. Pare se të kaluj të karatisti, ka momente kur keni shumë vështirë, është shumë sfiduse, vinë ato momente që mund të tuashtë dhe të tërzohem dhe nuk do mere me mundje? Ka pasë rastësisht, ama momentet më të shtira jam për pregaditet edhe për kur vinë ofër të mirëve për me hek peshë. Se janë ato strikte, janë rigoroze pesha që duhet të kejnë? Pa tjetër duhet të kejtë, duhet të kesh kategorinë të anë për cëla ta mërmenja për me mërinja ta. Me pas 50 gram tjepër nuk... 1 gram me pas tjetër. Vetëm 1 gram? Ku që ti sa peshoret sakta janë ata që i masin. Po pak edhe e fështirë, sepse kur thot të bjesh pesh, po duhet të ndala tjetër, duhet edhe të jesh i fortë. Që mos të bëhet ajo ramja e peshet me njerë që pasaj... Që fëse o sportisti pregadit... Mos të bajt trupi. Që fëse o sportisti pregadit, më të malet të kejtë. A që fëse o shumë rane ka. Se 7 kg i hek prej një havë, një havë në rëmblak, së mundet kur... Shumë e vështirë është. A që fëse o i pregadit, mundet edhe i taj, për shemë dhe ha 1 kg, a më në stërvit e i zdrip 2 i hek. Kjo është si pas treningëve, stërvitja. Po, nëse ke 29 kg, merë pjesë në atë kategori? Ja, kjo është 27 edhe 50. A, prej 27 dhe 50? Që si kam 27 e gjithë, unë du në minë 50. E qartë. Janë edhe këto regula edhe në karate edhe në kumite sa i takon kategorive për të peshave, në fakt të jenë junior tash? Po, edhe në karate janë këto regula, do më thënë nuk lejo të asë një gram më shumë të kesh, do më thënë në atë peshë që e, në atë kategori do ndeshesh. Para stërvitjeve mbatë matën e apo pasë, si është? Po, ne duhet të kontrollojmë peshën gjdo herë, do më thënë para se të njësemi, para kampionatit balkanik për shembul, ne gjithëherë në stërvitje mbatemi dhe kontrolojemi a kemi ndë një problem, a nuk kemi, dhe kur të shojmë se gjithë shka është në regullat tërë, pregadisim dokumentat dhe nisemi për në kampionat. Keni ndë një regjim të ushqyerit sa i takon që të keni tjeni në peshë? Po, regjimi ushqimit të egziston në gjithdo sport, jo vetëm në karate, po në gjithdo loj sporti, ku një sportist që nuk e konsumon ngrënjën e ushqimeve të shëndetshme, aji do mundet të vazhdoj deri me 18 vjetë.
më andej nuk ka shansë që të vazhdoj. Për sigurisht edhe zvoglohet edhe metabolizmi edhe atër vinë në shprehje, ajo si qëpar ke bërë qëpar në fakt shprehje ke kryuar që të ushqie, që të ushqies shëndetshëm. Kënë dhe njërë dhe nëse i keni 50 kg, ca më te për mund, bëni heqin e flokve dhe këtu fitonin dhe 1 gram minus. Momentin e fundit jeni duke shkuar në turne, cëvëcëvëcë flokët edhe jeni ta mam në peshtë. Falënderit për idenë kreative. Abdirajm, më thuaj, është kjo një përmbyllje jota e vitit 2017, ke marrë pjesë edhe në gara tjera gjatë vitit 2017? Po, gjatë vitit 2017 kam marrë edhe në gara shumë tjera internacionale, mirë po, kjo vit nuk më ka ecur edhe aqë që mbarë, shpresoj që vitit 2018 jam duke pritur, sepse ka shumë turnej, shumë turnej të mëdha dhe të fuqishme, jam duke pritur me padurim që të vinë ato turnej dhe të plasohem edhe në vendet e para. Ke konfirmuar pjesë marrjen për këto turnet, apo duhet kriteriume të plesosh për të marrë pjesë? Kam konfirmuar prej tani, do të marrë në janar të vitit 2018, do të marrë pjesë në gara në Kroaci të Samoborit. Aty do të jetë një turnej shumë i fuqishëm, ku do të mjerë pjesë e gjithë bota. Do me thënë, pas asaj, kam edhe në muajin maj, kam kupën e Europës, e cila do të mbahet në Greqi. Edhe aty do të jetë një turnej shumë me masivitet të lartë, dhe pas asaj mblidhen pikët, dhe nëse fiton medalje, atër do të asigurosh vizën për në lojrat olimpike, të cilët do të mbahen në Argentinë. Synimi im është që të marrë pjesë në këto lojra olimpike, sepse mbahen për herë të parë, dhe me të vërtet do të jetë një sukses mjafti marë. Si mendon për herë të parë mbahen lojrat olimpike? Po këto lojrat olimpike do të mbahet për junior. A, për herë të parë do të ketë pjesëmarrje nga ana juniorëve? Nuk do të jetë vetëm për senior, ajo do të mbahet në vitin 2020 në Tokio. Përveç Tokios do të mbahet në Argentinë këto lojra olimpike. Ku mendoj që do të jetë... Cila është ajo ura kaluse për të marrë pjesë të këto lojrat? Po për të marrë pjesë në këto lojra olimpike duhet që të mbledhësh pikë në këto turnej. Do me thënë është ky turneu në Kroaci në Samobor, dhe është në turneu në muajin maj në Greqi, dhe është turneu në Umag të, prap në Umag të Kroacis, ku edhe aty do jetë një turneu shumë i fort dhe do të ketë garues nga gjithë bota. Do të paske një vit të përmbushur dhe të vështirë në të njëjtën kohë për të arrirë pikët që të mbasetet e kalësh në lojrat olimpike në Argentinë, apo? Po, në vitit 2018 do tjetë me gara shumë të mëdha, jam i përgatitur mjaft mirë edhe psikikisht edhe fizikisht, dhe tani vetëm shpresoj që edhe fati dhe të mejtë. Uroj të fitosh pikët maksimum për të përqeju. Më përqeju kjo që tha Abdurahimi se edhe pse shpallur në 2017 dhe nën kampion, a i thëtë se nuk më ka e që shumë barë, dhe me thënë, është kjo një shtyqje për vetë Abdurahimin që në vitin 2018 të regohet më i sukseshëm. Sigur gjithë ne, në të gjithë fushat të jemi të vedishëm, të themi se s'na ka e cërë më barë dhe të rekemi punës, shumë ndryshet dhe t'ishin. Shumë sukseshet dhe të regoni për të luftuar për vitin arës. Pronë, a i ti si e të regohet këtë mandë të prepjarë? Edhe onë gjithashtu kam qenë shumë turnire, disa kam dalë kampion, disa në kampion, disa pa medalje heqë. Kam qenë edhe dy kampionate evropiane dhe një botërore. Po, në kampionat evropian për kadet, kam dalë 5, fatkeqësisht isha për tretim venë, por humba dhe dolaj 5. Tu kemi disa... Po, edhe ajo është një sukses i madh. Disa medalje mund të prezentosh në cilat ku i ton këtë medalje? Të janë tre nga kampionate balkanik, njën prej sportistëve që lufton prej për veti. Dë janë stil të lirë, janë shumë stile, stil të lirë për ekipa të Maqedonisë. Jo këshire të ekipa e Maqedonisë a ka punuar shumë, bashkësisht, edhe Greco-Romak, ku stilit lirë kina morë në vendin e parë, Greco-Romak vendin e ditë. A unë për kampionat balkanik ku morë vendin e parë. Urime, përgëzime. Ti ke plane për vitin 2018 për pjesëmarrje në përgara tjera të mundjes? Po, edhe në gjithashtu
si e bërë Rahime për Olimpiadën 2018, ajo për fëmi, Olimpiada edhe ajo është së pari herë që mbahet, dhe unë nga federata jam në listë që se më rinjë dhe një rezultat është taj 2018 në kampionatë evropian, mesdhetare, botërore, shpresoj. Ne të dëshirojmë shumë fat. Faleminderit. Në 2018 në këto gara, ku ti do të përfaqësohesh klubin tënd? Për korreksi të shikuesve të përmendim se që të dija në shkollë të mesme, Aidi është në vitin e parë, në shkollë të mesme të Difit, Abdi Rahimi është në vitin e dytë në gimnazin Zeplush Mark. Marku, do të përmendi se edhe për kundër obligimeve shkollore që keni gjatë gjithë kohës, duke ditur se sistemi arsimit të shtatë tash më i ngarkuar, gjeni kohë, organizoni kohë për të arritur edhe shumë suksese në sport. Dhe ashtë më tepër të jenë të suksesshëm edhe në mesime. Paraqit një shembull për moshatarët tuaj dhe për të rritë të cilët duhet të merren me sport, apo? Po, është mjaft e vështirë edhe të mbash edhe shkollën edhe sportin, sepse mua më duhet të ulësoj deri në stërvitje 45 minuta. Dhe me të vërtet, kur jemi ndrimi i dytë në shkollë, është shumë e vështirë të arrish nga ora 6 deri në ora 7 në stërvitje. Pastaj aty kemi 2 orë stërvitemi dhe prapë të kthehemi në shtëpi, aty më ngel kohë vetëm një orë mësime. Ku tani është edhe fundi i gjysmëtorit, ku me të vërtetë edhe profesorët na ngarkojnë me shumë mësime. Te vlerësime duhet të bëjnë. Po, në mënyrë që na testojnë, ta mbyllin notat, me të vërtetë është një ngarkesë e madhe, mirë po ja arrim disi. Me organizimin e kohës dhe me një përkushtim ashtu si e bëni ju prapë se prapë ja dilni mban. Bukur. Okej, atëherë. Neve ju urojmë shumë suksese në 2018, në garat që përmendën, në marje maksimale të pikëve në garat në tre shtete që përmendën, po ashtu edhe ti ajit shumë suksese në mundje. Tua të pjesë në përfund, në sportin e mundjes, ka vajza femra apo vetëm dje? S'ka pas shumë vajzë, po tash ja kam fillu... Kam filluar? Të kyqen? Po, ato alës si kanë mëni hopat e pa. Oke. Në mësene të arsme të kemi ndërsa vajzë. Kështë në karate e dim që ka, që ka dhe vajzë. Po, dhe ka pas disa përpjekje për karate. Në fakt ka... Kate, kumite, karate. Oke. Atëherë, faleminderit që ishit pjesë emisionit ditë e re, ju urojmë shumë suksese dhe neve duhet të përmbillim këtë çaka. Dhe dëshirojmë me ju prapë në 2018 me sukseset e tuaja. Ju falenderit edhe ju. Faleminderit. Këtu bëjmë një shkëputje dhe kthehemi pas pak.